Në radhë të parë, unë duhet t'ju përgëzoj juve që jemi organizatorët e këtij takimi publik dhe përballje të kandidatëve me qytetarët, sepse si qytetar unë kam parë gjithmonë të nevojshme një debat publik ku ofertat që përballen dhe ofrojnë qytetarëve për të zgjedhur dhe për të përfaqësuar duhen bërë publik dhe duhen vendosur ofertat përballë njëra tjetrës. Prandaj të ju falenderoj dhe ju që keni ardhur sot dhe keni ardhuar nga koha juaj. Atëherë pa humbur kohë, një prezantim të shkurtër, unë jam arkitekt në profesion, i kam mbaruar studimet e larta në Rom, në Itali. Mbas tyre jam kthyer në Shqipëri ku kam vazhduar për një periudhë të shkurtër aktivitetin si pedagog dhe pastaj jam dedikuar vetëm në aktivitetet e mia si profesionist i lirë dhe si qytetar i aktivuar në problemet që më kanë shqetësuar. Angazhimi im i parë aktiv ka qenë si pjesëmarrës. Jam ofruar për të ndihmuar kur ishte në nevojë, kur unë e ndjeja të detyrë si profesionist gjatë periudhës së tërmetit që ndodhi në Shqipëri dhe kam mundësuar të ofruar atë ekspertizën time përmjet një projekti që u bë në zonën e Ishmit për personat të humbanese. Dhe sot unë e shikoj veten si të detyruar si qytetar i Shqipërisë që të bëhet në pjesën time jo vetëm si profesionist, po dhe si një alternativë për të ndihmuar në rimëkëmbjen e vendit tim dhe për të frenuar këtë ikje të pafund që po i ndodh të gjithë bashkëkombësave tanë. Atëherë, duke pasur këtë ideal dhe këtë ambicje, jam bashkëpunëtor i gjithë bashkë dhe jam dhe pjesë e stafit mbi 50 profesionistë dhe intelektualëve që kanë kontribuar në hartimin e programit qeverisës të ofruar nga Lëvizja Bashkë. Ne kemi organizuar programin tonë dhe kemi titulluar atë një program të bazuar në 4 shtylla. 4 shtylla sepse këto janë shtyllat që ne i quajmë si shtyllat themeltore që duhen për të mbajtur një ndërtesë të shëndetshme që duhet të jetë shteti demokratik që për herë të parë duhet ndërtuar në Shqipëri. Këto shtyllat ne kemi titulluar shteti zhvillimor, shteti social, shteti së drejtës dhe shoqëria aktive. Çfarë kemi menduar si strategji dhe ku bazohet shteti zhvillimor? Shteti zhvillimor bazohet në bërjen me të vërtet strategjike të industrisë dhe bujqësisë. Industria, ne duam që shteti të marrë në dorë kontrollin publik të burimeve të naftës dhe të mineraleve, duke ndërtuar dhe një fond sovran dhe ngritje një banke zhvillimore e cila do të investojë dhe të nxjisë investimet për të rritur produktivitetin e industrisë dhe industrisë përpunësuese në vend. Kurse tjetra, bujqësia, që është një ndër hallkat e tjera më të rëndësishme, më në fund ne duam që bujqësia të bëhet me të vërtet e subvencionuar nga shteti, të bëhet një hallk siç e meriton rëndësinë e saj dhe nëpërmjet ndihmës së shtetit bujqësia të bëhet kompetitive e ndihmuar që nga planifikimi deri në zinxhirin përfundimtar të saj në tregtimin rajonar, lokal dhe më gjerë. Infrastruktura themeltore për ne është krijimi dhe përmirësimi i infrastrukturës, duke filluar të japim atë rëndësi që i takon transportit hekurudhor, i cili duhet të lidhë të gjitha ndërhyrjet e qytetet kryesore të Shqipërisë dhe ta bëjë Shqipërinë pjesë e hallkës së hekurudhave të Evropës. Dhe përsa i përket energjisë, Shqipëria duhet të bëhet realisht dhe duhet të jetë pjesë e programeve që Bashkimi Evropian ka, duke shtuar shfrytëzimin dhe burimet e energjisë së rinovueshme. Turizmi është një hallë tjetër shumë e rëndësishme, por turizmi duhet të jetë një turizëm i qëndrueshëm për Lëvizjen Bashkë, jo një turizëm për një pakicë oligarkësh ku gjithë populli e shikon atë thjesht si një lajm propagandistik nëpër televizion. Kurse taksat, modeli ynë është modeli progresiv real ku
Vetëm ku ai që ka më tepër duhet të paguajë më tepër dhe kjo duhet të jetë një mënyrë për të nxitur rritjen dhe mirëqenien ekonomike të shqiptarëve. Dhe për të eliminuar atë ndoshta se zgjatën në vas kohën duhet të përmend një diçka. Minuta e fundit se të bëj. Okej, faleminderit. Atëherë, një krenari jona në këtë fazë fillestare të hartimit të programit është sepse ne kemi konstatuar në një studim i një organizate jo qeveritare Altax, e cila ka studiuar fizibilitetin e programeve të hartuara nga partitë politike për këtë vit zgjedhor, e ka vlerësuar programin ton qeverisës me një vlerësim me 4.5 nga 5 dhe me një vlerësim për zbatueshmërinë e tij pra me 90%. Pra. Unë po e filloj nga përgjigja për arsimin. Lëvizja Bashkë propozon rritjen e buxhetit të brendshëm e pjesës investuar që do shkojë deri në 4% të buxhetit të brendshëm bruto, sepse mbi të gjitha ne kemi një plan që është real dhe është i bazuar në studim real për të qenë i realizueshëm. Dhe mbi të gjitha duam të ndajmë politikën nga arsimi dhe këtë do ta fillojmë duke e bërë rrugën procesin e ndërtimit të mësuesve në mënyrë të depolitizuar. Kështu që ne do bëjmë që diploma e mësuesit do të bëhet me kurse dhe me arsimim të vazhdueshëm, që do të çojnë në nivel karriere për të bërë të drejtues në arsim. Pra, të largojnë drejtuesit e arsimit nga politika, për të rritur cilësimin e arsimit. Dhe do rritet paga mesatare do bëhet rreth 100.000 lekë në muaj. Kurse për sa i përket dhe nuk po ndaloj më tepër te kjo se duhet të flas pak më tepër për persone me aftësi të kufizuar. Ne jemi aktualisht në qarkun Fier dhe po flasim për Fierin. Dhe është skandaloze për mua pa pranueshme që kur vete në një ambulancë në një poliklinik në qytetin e Fierit nuk mund të ngjitësh shkallët sepse se ke mundësinë dhe nuk ekziston një ashensor që të mundsoj ty që të vesh dhe vizitosh. Kjo është e pakkonceptueshme kur ne jetojmë sot dhe shpenzohen të ardhura marramëndse për dekore, fasadash dhe çuditëra si te Lumijanicës beton gjithandej. Dhe kudo në për qytete, kudo ku ka infrastrukturë urbane, mendimi i fundit. Kudo që ka infrastrukturë urbane duhet mundësuar dhe duhet menduar gjithmonë persona me aftësi të kufizuar. Të falenderoj.